Zgjodhi të njëjtin ambient në një nga baret e Tiranës për të promovuar idenë e cila u ngjiz 4 vite më parë. Sot ajo mban titullin Qeni me 3 këmbë. Libri i ri i gazetarit dhe analistit Frrok Cupi është përditshmëria e një shoqërie të trazuar shpirtërisht, e parë kjo në optikën e filozofisë. Cupi përpiqet të japë këndvështrimin e tij mbi një zinxhir raportesh si ai mes shtetit dhe qytetarit, politikës e marrëzisë, vanitetit dhe dobishmërisë apo qytetarit e diktaturës. Qeni me 3 këmbë bën shumë pyetje. Më e zakonshmja, a bëhemi ne apo jo? Frrok Cupi e ndal penën e tij te Enver Hoxha, te diktatura komuniste dhe se çfarë përfaqëson ajo sot. Bëhen disa pyetje, janë mason apo s'janë mason? Janë ateist politik apo s'janë ateist politik? Sepse socialist nuk janë. Janë nga ta njerëz që përgjithsisht në botë njihen si gjembi në lëkur apo nuk janë. Më thënë, janë shtruar disa pyetje që të gjitha vërtitën rreth komunizmit. Këta duan të fshehin komunizmin, po në vërtet janë me gjithë sjelljet komuniste. Në një demokraci në rënje ku paraja eklipson politikën, autori flet për sëmundjen e marrëzisë. Me qeverinë e re të majtë, konstatohet shumë saktë se tentohet që marrëzia të konsiderohet një fenomen i shoqërisë dhe jo fenomen i individit. Dhe përderisa kemi të bëjmë me një shoqëri të marrë, sipas autorëve të politik, do të thotë se të marrët mund të premtohet, mund të sfidohen, mund të tërhiqen zvarr etj. Pas këtij vëzhgimi të imtësishëm i shprehur në formën e eseve, në fund mendimi i autorit është shoqëria po frymon në kotësi.